studio sërish dhe vazhdojmë që ndrojmë me Simonen, me balerinën e mirë njohur italian, me një karrierë edhe në Shqipëri, të njohur edhe në ekranet tona. Simone, do doja që të më kom... Qfar ke? Non davo questo attrezzo qua davanti. Ah, është pesh këtë sëndukun këtu para. E chiedevo infatti alla traduttrice. Dhe po pyesja... E lei però non mi ha detto niente. Dhe po pyesja qfar është, pus më tregojnë gjë. Ashtu, do qëndrosh dhe pak në dilem, në fakt se dhe në kuriozitet se qfar ka aty brunda. Me gjitha të unë do doja që të shojmë disa foto në këto moment. E fotet të tua të shkëputura nga një tjetër projekt ku ti së fund mi ke qënë pjesë këta herë në vëndin tënë, të pikërisht në Itali. Shojmë disa foto dhe nga shpjego më shumë se për qëfar bëhet fjallë. Cili ka qënë këj projekt ku ti ke marrë pjesë tani më? Këte janë momente? Questo è il programma che ho finito sabato scorso. Ky është programi që përfundova të shtunën e kaluar në Rai Uno për të shtunën në Dark, titullohet Vitet më të mirë, që prezentohet nga Carlo Conti. Me koreografi të Fabrizio Mainini, që është një koreografi shkëlqyer italian. Me të cilin kisha kohë që doja të bashkëpunoja, këtë vit pata mundësinë dhe e çmova, sepse në nivelin artistik më rriti mjaft. Tanto spazio e molte possibilità. Dhe më dha shumë hapësirë dhe shumë mundësi edhe nga brenda. Ne sono stato molto fiero perché è una persona che pretende molto. Jam shumë krenar sepse pretendon, ai është një që pretendon shumë nga balerinat që punon. Unë ndova të kopjoj mënyrën me cilën ai ndërvepron me balerinat. Unë ndova ta kopjoj sepse shpesh edhe unë bëj koreografi për balerinë të tjerë, me që është njëri me shumë përvojë. Di prendere il più possibile perché un dova të merja sa më shumë prej ti sepse është një profesionist i vërtet. I migliori anni vitet më të mira è stato subito dopo il ritorno dall'Albania di quest'anno. E kam bërë me njëherë pas kthimit nga Shqipëria, pas qëndrimit nga Shqipëria prej 11 muajsh. Këto janë artikuj që ka ndalë kohët e fundit sepse kam bërë një film me metrazh të shkurtër të prodhuar nga Lori De Santo me Aida Jespikën dhe në të jam protagonist. Lorin e kam njohur në festat e fund vitit. U më prezentua dhe më pyeti nëse ishe interesuar, dhe më thënë e kisha goditur. Zakonisht më ndohem të mos refuzoj asgjë, sepse çdo gjë është bagazh kulturor dhe të rrit. Qëndrojmë pak të kjo foto. Questo qua? Questa qua praticamente allora dice che si legge che il ballerino più famoso della televisione albanese thot që ballerini më i famshëm i televizionit shqiptar Ylli i Dancing with the Stars, fletë për Shqipërinë dhe në pikën më të rëndësishme thotë se dikur ishte pamenduar njerëzit ikin nga Shqipëria, por tashmë janë ndryshuar rolet vinë italianët në Shqipëri. Nuk është se kemi ndryshuar mirë filli rolet, në 2003-shin e gjithë bota konsiderohet i njëjti vend pasi kanë gjithë njëjtët problemet. Në këtë artikull është një intervistë e Kledit, u lexova shumë që e lexova sepse ishte përmendur edhe emri im. Ai kishte përmendur emrin tim. Nominato come stella della televisione. Më bëhet qefi që më kishin cilësuar si yll të televizionit shqiptar. Come entità di Dancing with the Stars Albania. Për shkak të pjesëmarrjes në Dancing with the Stars, nuk mendoj që jam yll sepse bëj thjesht punën time, mundohem të jem vetvetja. Ashtu siç jam tani këtu para te edhe jashtë, kështu jam miqësor, njëri shumë i natyrshëm. Por kur dëgjoj komente të tilla ose që kur njerëzit të përmendin emrin, është një gjë e rëndësishme dhe të bëhet qefi. Gjithsesi e falenderoj. Unë di që ti kur largohesh, vjen, ikon për një Itali dhe kthehesh sërish për në Shqipëri, gjithmonë vjen me bagazhe shumë të mëdha me vete. Nuk di si ka ardhur këtë herë, por di që mbush valigje të tëra. Pse ndodh kjo? Peke succede questo. Këtë herë për 3 ditë kam ardhur me valigje kasht madhe dhe me një çantë. Mjaftë madhe. Nuk jam nga ta njërës që dua shumë veshje, po mi që jam shumë i pavendosur në më njëgjes me zi vendosat e sot u mendova pak si të vishem, por kur ke mundësi zjedhje, mund zjedhësh. Per dancing 4, 5, 6 trolle. Per dancing kam 4 deri në 5 valigje, 3-4 muaj. E ndërkohë të ndodh të harrosh qoftë veshje, qoftë objekte të tuat në vëndet ndryshme ku ti shkon, duke qënë se pikërish merë shumë? Da per tutto.
Te. Gjithande. Ke diçka që i ke kërkuar së fundmi dhe se ke gjetur? Allora, siccome il problema è che non è che ho cercato, il problema è che se kam kërkuar, po, me që mbaj gjithmonë shumë gjëra në fund, pastaj nuk e mbaj mend se çfarë kam marrë vërtet. E kuptoj kur kthehem në shtëpi. E di çfarë marr dhe pastaj nuk e gjej. Mirë, unë do doja që ti në këtë momente të hapje pikërisht sëndukën që ndodhet përpara këmbëve të tua, na tregosh se çfarë ka aty brenda dhe çfarë lidhje. Nuk e di, duhet ta hapësh, duhet na tregosh se çfarë është. Allora, oddio, questa qui però veramente non ce l'avevo più in Italia. Këto nuk i kisha më në Itali. E questa qua, questo qua è il sudore e il sacrificio. E këto janë tjerëse sacrificës. E tante ore, le ho usate a dancing. I kam përdorë për shumë orë në dancing. Ma accompagnano in continuazione perché ma shoqërojnë vazhdimisht. Ho sempre solo ballato nella mia vita, le esperienze diverse. Sepse në jetën time vetëm kam kërcyer. Përvojat që kam bërë në nivelin artistik kanë qenë këtu në Shqipëri. Anche se la gente può pensare che dice questo fa tutto, perché non la finisce. Edhe pse njerëzit thonë se ky i bën gjitha tani pse nuk e mbyll. Ka mundsi, por unë ndihem mirë. E bëj natyrshëm, e marr gjithçka për lojë dhe në fund gjithçka bëhet realitet. Questa qui è la vita mia, cioè nel senso le scarpe da ballo. Nuk kuptojnë jetën time, këpucët e baletit. Vivono con te 4-5 ore al giorno. Mi jetojnë me mua 3 deri në 4 orë në ditë. Ma ti sono ridotte male, se le vuoi non so. Në fakt janë janë konsumuar mjaft. Etëm. Ultimo delle pezzette. Sigurisht, për aq kohë sa rrim veshur, po. Allora. Më pas. Gli occhiali da sole è sempre e comunque. Sytë e diellit i mbaj gjithmonë. Perché sepse nascondo gli sguardi. Sepse fshi shikimet. Nel senso, në kuptimin që specialmente qua li uso, Sidomos këtu i përdor shumë. Perché allora a volte quando sto per strada le persone ti riconoscono e ti fermano. Sepse ndonjëherë kur jam rrugës njerëzit të njohin dhe të ndalojnë. Mua ndodh gjithmonë. Però io passo sempre dritto oppure abbasso la testa. Por un kalo gjithmonë drejt ose ul kokën. Se la tira oppure sa. Do kush mund mendoj që është snob mendje më madh. Che mi vergogno. Por mua më vjen zor. La persona dall'altra parte forse si vergogna a parlarti, ma io mi vergogno allo stesso modo perché ashtu si kundër njeriu që kam përballë mund t'i vi zor edhe mua më vjen zor sepse nuk kam lindur duke e bërë këtë profesion. Kardhur më vonë. Kam qenë unë ai që i ndiqe njerëzit e famshëm nga shtëpia. Kam bërë unë dikur atë që bëjnë njerëzit që më takojnë mua, ndërroja momentin për të takuar dikë. Por me këtë nuk duket asgjë me këto syze. Ku i kishe lënë këto syze? Të kujtohet? Do dhe li avevi. La marca che uso questa marca qua. Però sinceramente no, forse se kësaj marke i përdor, po nuk i mbaj mend ndoshta këtë verë. Questa qua è una cosa che sicuramente me questi non ce li avevo più infatti. Në fakt këto nuk i kisha më të betohem, nuk i kisha më në Itali. Nuk e sigurament perché ce la non so come l'avete presi. Nuk e di ku i keni marr. Ja, kjo do të thot kur i lë gjëra dhe nuk di ku i ke. Megjithatë, ne menduam që sot të t'i marrim syzet dhe këpucët dhe t'i marrësh me vete kur t'largohet dhe t'mos lësh më gjëra kështu pa i ditur ku i ke. Grazie. Simona, më thuaj, çfarë po thoje? Okej, mirë, nisë një fjali, nuk ka problem. No, gli occhiali, no, këtë janë, ma manko le scarpe trovavo più, Jo, syzet dhe as këpucët nuk i gjeja më. Kërështë, se i kishe këtu. Në Itali nuk i kisha dhe me ndoja se më kishin humbur. Jo, i kisha në Shqipëri, i kisha në Shqipëri dhe mishte tu i mbanin dhe na i këthujen sot për të t'i dhënë. Ve l'hanno portati. Do t'largohesh shumë shpet nga Shqipëria për t'u rikëthujer kur? Spero il prima possibile perché sto bene. Shpresoj sa më parë që t'jetë mundur sepse jam mirë këtu. Ci stanno dei progetti. Janë edhe disa projekte. Poi sicuramente a settembre inizierà dancing. Më pas me siguri në shtator do të filloj dancing dhe të shohim nëse do të rikonfirmojmë sepse asnjëherë nuk i dihet nëse do të më lajmëroj. Dhe Pashkët ku do t'i festosh? Me qënë se kemi festën e Pashkëve për para? A casa. Con tutta la famiglia në shtëpi me gjithë familjen dhe ta afërmit. Sepse edhe pse kam qenë në Itali jemi parë shumë pak. Tim vlla kam takuar vetëm një herë sepse ai jeton diku tjetër. 12 ore al giorno.
punoj 12 orë në ditë. E mamë e papa anche lavorano quando io torno a casa. Edhe mamë e babai punoj kur kthehem unë në shtëpi ata flen dhe E sigurisht. Meqense në pjesën e dytë do të flasim pikërisht për Pashkën. Nuk di nëse keni ndonjë mënyrë të veçantë të festuarit të Pashkëve në familje. Di Pasqua. E Pasqua praticamente è una festa Pashkët praktikisht janë një festë që ma kujtojnë shumë gjyshen time. Sempre a casa la mattina le si fa tutta la colazione di Pasqua. Sepse gjithmonë në shtëpi na përgatit mëngjesin e Pashkëve me vezë, kur ka qenë ajo është bërë gjithmonë sepse kemi pas zakon dhe ajo mbante familjen bashkuar. Tani gjyshja ime nuk jeton më. Però la famiglia si continua a riunire anche por familja vazhdon të bashkohet. Për qëndruar të gjithë bashkë sepse edhe ajo është njëri i rëndësishëm e kalojmë të gjithë bashkë në të njëjtën shtëpi. Più piccoli, me kushurin më të vegjël, unë jam i madhi nga të gjithë kushurin, dhe rrim dy ditë bashkë. Festojmë Pashkën dhe ditën e nesërme. E rrim të gjithë bashkë, vjen edhe i vëlla nga shtëpia. Është një formë mirë të bashkuarit të familjes. Simone, të falenderoj që erdhën në këtë studio, faleminderit që ndam të bisedë së bashku, të uroj rrugë të mbarë për në Itali, të kthehesh sërish, gëzuar Pashkën gjithashtu, dhe një përshëndetje për prindrit e tu. Faleminderit. Lo spero anch'io, grazie. Shpresoj edhe unë, ju faleminderit. Ciao a tutti quanti, grazie a te. Mirë pafshim të gjithëve, të faleminderit ty dhe faleminderit këtij kanali që është gjithmonë është shtëpi për mua, e njohin gjithë tashmë. E presto speriamo con nuove novità. Shpresoj që jemi së shpejti me të reja. Shpresoj shumë edhe unë, të përshëndes. Miq të dashur, ndahemi këtu për reklama. Kthehemi sërish, të flasim për Pashkën, vetëm pak ditë na ndajnë. Qëndroni me ne. Grazie a te. Bravissima.